Ambrëza Meta nga Syri Televizion. Zoti Rama, në pothuajse muajin e fundit në Shqipëri, përfaqësues të partisë tuaj janë përfshirë në disa skandale. Ishte ish kryebashkiaku Durrësit Ban Gjushdako, i cili u arrestua. Më pas kryebashkiaku i Kukësit Safet Gjici, i cili gjithashtu është në burg. Më pas një deputet i Partisë Socialiste, zoti Rama Raja, dha dorëheshjen pasi familjarët e tij u përfshin në një dhunë brutale, e cila u bë edhe publike. Dhe së fundmi ishte ish krau juaj djatë, zoti Arben Ahmetaj, i cili tashmë shpallur në është në arati dhe kërkohet për çështje ne inceneratorve. Pyetemi është në të gjitha këto raste është vetëm përgjegjësi personale dhe ju si kryetar partie nuk keni fare përgjegjësi dhe pyetja e dytë është a do të anullohen kontratat e inceneratorve duke qenë se pronarët e tyre vazhdojnë të marrin edhe para megjithse janë kërkim. Okay. Për të gjitha këto pyetje duhet klikoni në faqen time në Facebook. Dhe duhet i referohen i mesajit tim për gjithë shqiptarët ku të gjitha këto pytje dhe më shumë se ka që kanë marë përgjigjen time. Po ju nuk keni dhe një përgjigje për shumbull për rastin e zotit Raja të cilin disa vite më par ju akuzonit në atë kohë në oficerin dhe quanit hora të që denoncoj pikërisht djalin e deputetit të cili sërisht u përfshi në dhunë. Nësa në atë kohë ju do të mbajnit një shëndrim publik për këtë qështje jo në favor të deputetit. Atere do të përsërit e historie e shëndodhi në Fushkruj? Edhe për këtë duhet klikoni në faqen time në Facebook, ti referoni mesajit që nga më bërë për gjithë shqiptarët për para pak ditësh dhe keni përgjigjen brënda. Dhe një pyetje për Ballkanin e Hapur, duke i shënë se ju keni thënë që duan 59% e shqiptarëve duke ju referuar deklaratave për këshillimin kombëtar. Pse tashmë u amohoni shqiptarëve këtë nisë? Shifrën e kemi një gabim, nuk është 59 është më shumë. Dhe unë nuk umohoj shqiptarëve asgjë dhe shqiptarët janë shumë të mençur për të kuptuar që edhe ky shkëmbim është i padobishëm në funksion të temës për cilën u bë pyetja.